Unë për rendin e ditës e kam kërku fjalën për procedurë. Në datën 2 shkurt kam depozituar një kërkesë për një seancë pyetje-përgjigje me ministren e Arsimit. Sot është data 19 shkurt. Javës tjetër është javë e gjelbër. Ndërkohë që javës tjetër bëhen më shumë se sa 4 javë nga kërkesa për një seancë pyetje përgjigje me ministren e Arsimit. Në fakt shoh që ministra e Arsimit është këtu. Dhe po kuptoj që ky është problem i parlamentit, jo i ministres që është këtu. Çështja për cilën unë interesohem ka të bëjë me hapjen e shkollës 11 janari apo Edith Durham si e quajnë. E cila ka mbaruar që në datën 1 tetor dhe sot që jemi në datën 19 shkurt nuk është hapur ende. Tani këtu në në këtë sallë shpërdorohet koha për çështje që s'janë fare në rendin e ditës javë për javë. Dhe për çështje që kanë të bëjnë me një instrument shumë të rëndësishëm kontrolli të parlamentit mbi qeverinë, këtu koha është me racion. Tani, interpelancat, seancat e pyetjeve që rregullohen nga rregullorja apo kërkesat për informacion nuk mund të jenë me racion. Dhe kanë kohën e tyre kur bëhen. Po ju them, kam kërkuar në datën 2 shkurt. Afati maksimal që jep rregullorja është 3 javë. Për njërën nga modelet e seancës pyetje. Ndërkohë që atje matanë janë 850 nxënës minimalisht që shkojnë turni i dytë. 1700 gjyshër, një herë njëri, një herë tjetri, që çojnë fëmijët atje në shkollë, turni i dytë. 1700 prindër kur s'ka gjyshër, që duhet të rregullojnë gjithë agjendën e tyre dhe veçanërisht punën e tyre për të marrë një përgjigje se kur hapet shkolla 11 janari. Që po e përsëris, ka mbaruar në datën 1 tetor. Dhe në këtë kuptim, tani unë kam bërë një tjetër seancë kërkesë për një tjetër seancë pyetje përgjigje, siç kam bërë një tjetër kërkesë për interpelancë, dhe që normalisht mbivendosen me njëra tjetrën dhe dalin jashtë afateve procedurale. Kjo e para. Dhe po e përsëris, nuk janë me racion. Instrumenti parlamentar i kontrollit parlamentar nuk mund të përdoret me racion. E dyta gjë që kam, dhe kjo është e përsëritur, kam një seri kërkesash për marrje informacioni. Një pjesë jua kam bërë dhe juve tani për dijeni, për t'ju thënë që pasi është tejkaluar e ezauruar çdo lloj afati me drejtorinë e tatimeve dhe me institucione të tjera AKU, ISUV e tjerë me radhë, tani do të shkojmë drejt kallëzimit penal për të marrë një informacion që është legjitim dhe që nuk përbën absolutisht të dhënë konfidenciale. Dhe nëse është, dhe nëse është, Përgjegjësia për konfidencialitetin është e imja. Ta përfundoj fjalën, të lutem. Pra është e imja si deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që s'kam kërkuar asgjë përveç se një listë, një listë me emrat e kompanive që janë kontrolluar në kuadër të sigurisë ushqimore apo të operacionit kundër informalitetit. Konfidenciale. Faleminderit. Tani lidhur me çështjen e parë është e vërtetë që jemi në kufijtë e afatit për përgjigjen e pyetjeve. Është parashikuar në mbledhjen në, në seancën e radhës, pra Jo, dakord, dakord, është parashikuar në seancën e radhës. Ju, ju siguroj që nuk është çështje kuvendi, kuvendi është gati, por është çështje edhe e kohës nevojshme të ministrës që është kapur në përgjime në, në rastin tuaj të prokurorisë respektive e tjera, pra duke respektuar dhe agjendën edhe të kuvendit dhe të, të ministres ka patur dy interpelanca për Ministrinë e Arsimit, ju kujtoj. Ndaj Është kërkuar koha e nevojshme për të për t'u përgatitur me seriozitet në përgjigje të pyetjeve tuaja. Ju siguroj se në seancën e radhës do të rezervojmë pra patjetër në detyrim të rregullores ë kohën për pyetje përgjigjet me ministren e Arsimit. Ë Sa i përket çështjes tjetër, besoj duhet të jetë edhe pjesë e punës së monitorimit të punës së institucioneve, përgjigja ndaj kërkesës për informacion, bashkohem plotësisht me ju edhe këtu tani jemi dhe në publik, pra po e bëj edhe si adresë publike ndaj të gjitha institucioneve, duhet të respektojnë ligjin për transparencë dhe dhënie informacioni jo për deputetët, Po e po, po edhe për çdo qytetar sipas ligjit, gjithsesi komisionet respektive ta kenë pjesë besoj të axhendës tyre të të monitorimit të punës së institucioneve. Zoti Erald Kapri për procedurë, ju lutem qëndroni te procedura. Po, faleminderit shumë zoti kryetar. Kam dy çështje për të ngritur këtu në në parlament. Deklaratat e përfaqësuesve të maxhorancës nuk janë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa vrasja e Republikës. Republika jonë parlamentare do dalë te procedura apo të lutem po shumë tani. Jo, tek unë e gjeta që kjo do dalë te procedura, kjo është fyerje inteligjence. Do dalë te procedura edhe në fund fare mbyllet fjalimi politik. Ju lutem, keni gjë për procedurë? Urdhro. Nëse doni fiks për procedurë, unë ende nuk e kuptoj si ka mundësi që gënjeni kaq hapur, u bën më shumë se 2 muaj që thoni do e mbledhim sot, do e mbledhim nesër Këshillin e Mandateve dhe nuk e mblidhni. Sot ka dalë një justifikim i ri ku thon, ku thoni që do presim zbardhjen e vendimit të gjykatës kushtetute. Tani thueni hapur, do e marrim koston politike, të lutem. S'jam i detyruar t'ju përgjigjem këtu, por Okej, s'e kam mbaruar fjalën, të lutem shumë s'e kam mbaruar fjalën. Data 23, ora 10:00 është mbledhja e Këshillit të Mandateve. Edhe një herë datën të lutem zoti kryetar, datën tani nuk edhe një herë datën të lutem. Nuk është pjesë e procedurës së mbledhjes së sotme. Gjithsesi për transparencë ju informova, meqenëse nuk e keni ndjekur politikën e ditës. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Agron Shehaj. Zoti Agron Shehaj. Zoti kryetar, ju kemi drejtuar një kërkesë në lidhje me dosjen e SPAK-ut të Belinda Ballukut, e cila duhet t'ju shkojë çdo deputeti që të vihet në kushtet për të votuar heqjen e imunitetit. Dhe akoma nuk na keni kthyer një përgjigje. E para kjo. Minimalisht, zoti kryetar, një përgjigje. Po, jo. Dua, s'dua. Se kështu ka vajtur kjo punë. Është gjithçka në dorë në dorën tuaj, ju nuk pyesni as për rregullore, as për ligje, bëni çfarë ju do qefi. Tani, përveç kësaj, Nga ana tjetër, zoti kryetar, ka një deklaratë të Bashkimit Europian, ku thotë shprehimisht, po lexoj deklaratën, Siç kemi deklaruar më parë, është përgjegjësi e Kuvendit të Shqipërisë të trajtojë pa vonesë kërkesat për heqjen e imunitetit të anëtarëve të tij. Vonesa në lidhje me votimin mbi heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut, mbi kërkesën për arrestim të Belinda Ballukut është e papranueshme. Po mbroni të korruptuarit. Gjithë interpretimi dhe tallja do thosha, doli Taulant Balla tani dhe tha nuk është tha kërkesë për heqje imuniteti për arrestimin e Belinda Ballukut. Jo, është leje autorizimi për masë sigurie. Si do doni ç'është kjo punë, si gënjeni njerëzit në këtë farë mënyre? Është kërkesë për arrestim Taulant. Duan t'i vënë prangat. Shqip. Tani ju pëlqen s'ju pëlqen. Kjo është. Ju quajeni masë sigurie, ju quajeni leje, bëjeni si të doni. Ka një kërkesë nga SPAK-u për arrestimin e Belinda Ballukut. Zoti kryetar, po humbisni kohën kot, duhet sa më shpejt që ky kuvend të marrë një vendim dhe para se të marrë vendimin, duhen që të gjithë deputetët të kenë dosjen që SPAK-u ka sjellë në kuvend në mënyrë që deputetët të jenë të vihen në dijeni me provat që SPAK-u ka mbledhur. Është shumë e thjeshtë. Faleminderit. Zoti Shehaj, do të do të merrni përgjigjen me shkrim, por gjithsesi përsëri po dalim nga nga rendi i ditës, sepse kjo nuk është një seancë pyetje përgjigje me kryetarin e Kuvendit, por po ju them edhe një herë ka një urdhër të prokurorit të posaçëm për ruajtjen e sekretit hetimor, çdo deputet anëtar i Këshillit të Mandateve dhe Imuniteteve që ka kërkuar të njihet me materialet, ka firmosur një deklaratë para prokurorit për ruajtjen e sekretit hetimor. Në këto kushte nuk është e mundur që dhe nuk është e lejuar, pasi madje është urdhëruar që materialet të mos publikohen dhe të mos shpërndahen. Nëse e dësh, e doni me shkrim, keni të drejtë formalisht ta pretendoni me shkrim, do ta merrni, do ta merrni përgjigjen. Askush nuk mund ta marrë dot, madje asnjë anëtar i Këshillit të Mandateve nëse nuk ka firmosur deklaratën për ruajtjen e sekretit hetimor para prokurorit. Shumë shumë faleminderit. Zoti Erjo Mile.